Nga thedh kryeministri Edi Rama ka shpërndar disa nga 200 të titujt e pronësisë së banesave të trashëguara. Kreu qeverisë tha se për arsye të nevojës, shumë banor kanë ndërtuar pa leje në tokat e tyre pjesë të zonave të mbrojtura dhe për këtë janë gjobitur. Gjobat do të falen, premtoi Rama. Qeveria do t'i falit gjitha këto gjoba. Nuk janë tipikisht ndërtime të bëra abuzivisht për t'ju shmangur ligjit. Për ndërtime të bëra nga nevoja, kjo nuk do të thotë që kush do të vëri një gur pa leje, më tutje, do të tolerohet. Në takim me banorët, kryeministri Rama shigjitoi edhe drejtuesit e mëparshëm demokratë të Bashkisë Shkodër. Bashkia s'kishte kohë të merrej me rrugën tuaj se do luftonte komunizmin, që kishte vdek, se mos kishte vdek komunizmi, nuk i vinte rradha atyre të futeshin ke dera bashkisë. Dhe kjo nuk ishte parë. Kjo ishte vetëm për parë disa vitesh. Takimi u bë pranë kishës emblematike të Thethit, një prift franciskan që mori titullin e pronësisë së kishës, foli mbi fenomenin e largimit të rinjve nga vendi. Rini mos sikni pe këtyre trojeve, se ju ka ardhur dita. Rama nuk e la pa përgjigje thirrjen e priftit. Shumë thonë hiku rinia, nuk ka më të ri, natyrisht shumë të ri kanë ikë, janë drejtën e vetë të kanë ikë, po këtu jemi një 250 veta, më plaku jam unë. Edhe unë nuk jam akoma ke o pikë besoj.